Deri tash gjithmonë kanë apeluar edhe PDSH-ja edhe BDI-ja dilni votoni kandidatin Maqedonës. Kanë apeluar. Unë mendoj se këta përsëri do apelojnë. Dhe kjo është një lloj matematike. Mandatar nëse do të jetë VMR-ja, besoj se po. Atëherë këto do të kërkojnë nga VMR-ja ta ndryshoj kushtetutën që bullgarët përfshihen, edhe ne do ta votojmë këtë profesoreshën tuaj për kryetar shteti. Në qoftë se këtë se arrin, atëherë do më thanë kjo nuk do të bëhet. Atëherë mund të ndodhë ta merren vesh me LSDM-n, varet LSDM çfarë kapaciteti do të ketë. Sonde do më thanë. Edhe a ka mundësi të formohet një qeveri ndërmjet të taborit shqiptar, do më thanë opozitës shqiptare në një anë dhe BDI-së të bashkuar, plus LSDM-ja të i bëjnë bi 61 një vota dhe të formojnë qeverin, atëre do të këshin votuar Stevo Pendarovskin. Kjo është një matematikë, kjo do të shifet, do më thanë, sonde ka ora 23-24, kush do të dale, do më thanë, i pari nga midis profesoreshës.